rikthehet në program, teksa ne jemi në pjesën e tretë, një mikesh e jona që prej kohës kur ajo pushtoi skenën e The Voice Kids me talentin e saj që është shumë i madh për të patur një trup kaq të vogël siç Ana Kodra ka, që e thot një artiste e vogël me trup sepse është e vogël me moshë, por e jashtëzakonshme dhe talenti i padiskutueshëm që nuk e kemi lëvërsuar vetëm ne, por së fundmi edhe Italia. Një lajm i mirë që vjen nga ndej, të paktën teksa po diskutonim edhe gjithë pjesën e koronavirusit. Viva Italia 2020, organizuar nga World Association of Performing Arts Festival në Rom, Ana fitoi dy çmime Grand Prix për të dyja këngët që interpretoi aty. Që e thot, nëse do të këndoni një këngë të tretë, siç kam një përshtypje që do merrte të tretë. Po në vend të çmimeve të tretë fitoj një kontratë shumë kontrat. Të mirë, bashkëpunimi. Po, një kontratë për të bërë një këngë andej me kompozitorin e njohur italian Ermano Croce dhe kënga do të jetë në gjuhën italiane. Ermano Croce është drejtuar artistik i Et Studios në San Benedetto di Trevi, ishte pjesë e jurisë e cila u impresionoi, bëri shumë përshtypje të dyja performancat e Anës, edhe ju bë kjo ofertë në përfundim të festivalit. Kanë qenë pjesëmarrëse 12 shtete, grup mosha dhe zhanre të ndryshme muzikore, po duket se Anës nuk i bën përshtypje shumë se me kë përballet, rëndësia që jepet një mikrofon, nxjerrët në skenë aty ku ne mendojmë dhe besojmë që ajo ka lindur për të interpretuar. O Ana, mirë se erdhe në program. Çfarë fytyre ka bërë ndërkohë teksa ti flet, është gjithë mimika. Mirëmëngjes Ana. Artisti ajo në vogël kur theti që un kam lindur në skenë unë. Jo, ti nuk e lindur në skenë, ti ke lindur maternitet, po nga materniteti direkt në skenë. Si je? Shumë mirë. Faleminderit që erdha këtu. Faleminderit që erdha. Kaq. Jo. Ikim tani. Si shkove në Itali, na trego pak. Deshe ti të merrje pjesë te ky festival? Unë isha si në kontakt me këtë festivalin. Mami, duke parë në internet se donim gjithmonë që t'ikmi në Itali, të shikonim këto festivale, t'i provonim. Dhe kaloj tek ky festivali. Në fillim kur e pash, i thash mamit që nuk e besoj se bëj dot, se ishte nga mosha 5 deri në moshën 20 25. Dhe thash se besoj se do të jetë një konkurrencë e madhe. Do jetë konkurrencë, në mirë mos të shkojmë duar edhe mos të shkojmë dhe të vim duar bosh, thash. Po gjithsesi shkuam. Edhe u kthyet me dy çmime. Domethënë ti zuret të dyja duart. Të dyja i mora kështu. Edhe në aeroport. Cila çfarë këngë shkëndova atje fillimisht? Këngën e parë, Man's World, nga Luciano Pavarotti dhe James Brown. Kënga e dytë cila ishte? Frank Sinatra, My Way. My Way. Por, you did it your way. Yes, I por, did it. Por i bëri ndryshim. I bëra ndryshim shumë. Por doli. Shiko, ke zgjedhur se kur thua titujt e këngëve, ke zgjedhur dy prej këngëve më të vështira që përgjithsisht këndohen nëpër talent show, po janë goxha të vështira për të kënduar, apo këto i kishe aq mirë të punuara se the siç e kanë italianët, këta janë kuajt e mit betejës, edhe me këto dy këngë do dal shumë mirë. Besoja se me këto këngë mund t'ja dilja, sepse ishin këngë goxha të fuqishme. Dhe duke parë atje ishte shumë fort konkurenca. Nuk e di, kishte ishin bisha, domethënë se imagjinoj dot se si mora vetëm e zëm një çmim. Atje ishte shumë fort konkurenca. Por ja dola. Edhe më ktheva me dy çmime. E gjitha eksperjenca ishte e bukur për ty. Ne e thamë edhe nisje të bisedës që ndonjëherë nuk është i rëndësishëm vetëm çmimi, por ajo çfarë ti merr nga ky ishte nga kjo garë, nga ky kompeticion. Ishte përvojshëm e bukur. Pam edhe Romën. Pa edhe Romën në rast. Nuk u ktheve pa gjë, domethënë. Po sa mirë të paktën që nuk na ra festivali në këtë kohë të virusit, se mos ishte anulluar. Po, tani jeni shumë mirë edhe ti je kthyer në kohën e dur nga atje dhe je kthyer me çmime dhe kjo na intereson, se kaq bukuroshe sa je, sigurisht që të duam të kemi këtu. Shumë faleminderit. Nuk duam të lëm atje, por na trego pak më shumë çfarë ndodh tani me këtë bashkëpunim me kompozitorin italian që të propozoi disi papritur për të realizuar këtë këngën. Nuk ishte pjesë fare e festivalit. Nuk ishte fare që të më thonin do bëj një bashkëpunim. Unë isha, më thënë, po kaloni çmimet sepse ata e fillonin nga i treti
tek i pari Grand Prix dhe un isha duke pritur që ta merja ose të tretin ose fare. Mhm. Edhe kur thashun, kur pashun që s'mora të tretin, thash aha, më lan pa çmim, s'ka. Vetëm kur dëgjoj emrin tim në sken. Mora çmimin e parë, pastaj po kthesha dhe mora edhe çmimin e dytë, domethënë, më than, Ana ku po shkon? Ja këtu sepse ke edhe një çmim tjetër. Ke çmim tjetër. Por si sigurisht që më ftuan edhe në shumë festivale të tjera. Mm-hmm. Kjo këtu ishte një ftesë me nga Ermana Kroçe. Dhe që t'u dha live aty. Më dha live në finale. Në fakt un këtu i kisha marrë çmimet dhe nuk po prisa gjë tjetër. Dhe po porria. Që thot dy çmime edhe një zarf ftesë për të marrë pjesë në festivale të tjera. Po këtu ka, meqense jemi këtu, ka një lloj vështirësie për shkak se edhe pjesëmarrja në festivale të tjera kërkon një lloj kostoje, edhe një mbështetje që për një familje ti menaxhohesh nga prindrit sigurisht sepse ke moshë të vogël, ama mundësit këto janë. Ndërkohë që talenti është i madh edhe çmimet teksa vitet kalojnë për ty, kanë ardhur në mënyrë një pasnjëshme edhe po shtohen, që thot ka nevojë për mbështetje për anën, në mënyrë që të na prezantoj densisht edhe për të çuar karrierën tënde në kaq pak kohë në nivel akoma edhe më të larta. Ka nevojë për mbështetje. Po, edhe familja ime nuk është se ka, domethënë, aq shumë mundësi po, për të ndjekur çdo lloj festivali. Ne kemi mundësi për të shkuar e zëm në 2-3 festivale, por mua më bën rreth 12 ftesa, kështu që po, mendon që do t'i përzgjedhësh apo jo? Po, do t'i përzgjedhim sepse nuk do shkojmë sa në Rusi dhe sa në Kinë, sepse Ana, kush është këshilltari yt më i fort? Babi, mami apo babi? Babi. Babi. Por për të më ndjekur më ndjek mami. Okej, okay, domethënë babi jep direktivat, mami të ndjek. Po, po. Edhe sa trofete janë bërë ty deri më tani, sa kupa? Nuk e di më të drejtë. Nuk e ke numëruar? Jo. Ke humbur numërimin kur? Rrugës? E humbe numërimin? E humba në 2017-ën. Jo, më duket se i kam 20. 20. Më duket. Më duket se plus minus për të kuptuar dhe në një ide, që shtëpia jote është e mbushur me kupa. Po, i mbaj të gjitha sipër pianos, kështu. Sipër pianos. Edhe shikoj kur vjen piano. Por mos të kesh më vend të pianos, do bësh të blesh një piano të re? Jo, jo. Që do të thosh kupa të tjera? I fusim në dollap pastaj. Ah, okay. Ndërkohë që u fol edhe për një kontratë për në Amerikë. Ah, po, po. Çfarë ndodhi me këtë kontratën? Atëherë, kur unë shkova në Amerikë, shkova për American's Got Talent. Dhe rrugës komplet rastësisht rrufen qëllë të hapur. Ne shkuam të në një kafe që ishte kafe Dua Kafe, kishte emrin. Dhe aty është në Amerikë, kujdes. Në Amerikë. Nuk ka problem. Dhe ishte kafe shqiptare. Po, po, po. Nuk bëjmë reklam. Atje shkonin shkonin shumë, shumë VIP-a. Dhe unë i kërkova pronarit të kafes se mos njihte ndë një pronarit lokalit, pra mund të bëj një bashkëpunim ose dhe fat mirësisht më dha numërin e menaxheres Caitlin. Dhe unë e përshëndes shumë Caitlinin sepse na ndjek. Sa mirë. I love you. Edhe tani unë jam kam bërë kontrat me kompanin Who's That Kid dhe jam shumë mirënjohëse. Sa bukur. Po tani rrugës të doli ky opsioni që ishte shumë i mirë, po me ishte America's Got Talent që ndodhi. Në America's Got Talent unë nuk kam një vizë stable, kam vizën turistike. Turistike, që nuk bën dot aktivitete të tilla, thua. Këtë problem bëra edhe në Angli, sepse me vizë turistike ti tani nuk qëndron dot atje. Neve nuk mundemi dot të bëjmë asnjë lloj konkursi. Kështu që na duhet vizë talenti. Dhe kur ke vizë talenti ti mund të shkosh në çdo kompeticion, vetëm se me vizë turistike nuk. Domethënë ti bëjmë një kërkesë ambasadës që t'i japi gocës një vizë talenti, nuk do ishte keq? Një talent që i ka 20 kupa sipër pianos e meriton një vizë talenti apo jo? Ne kemi shkuar, kemi pyetur, por fatkeqësisht duhet që të na dërgojnë disa ata kërkesën, është pak e ndërlikuar, e kuptoj. Mbi gjitha, Amerika që është larg edhe ka disa rregulla ndryshme, por fillimisht një mbështetje për të marrë pjesë të paktën në Europë aty ku mundemi,
për të financuar dhe mbështetur gjitha pjesëmarrjet e tua që nuk janë ndjekur se jashtëzakonshme për ndoshta dikë që merret me këtë punë, që të shkosh në çdo kompeticion na profesorsh, siç ti di, e të kthesh me nga një kup në Cecilën, në mos nga një nga 2-3, siç e ke zakon ti. Po jemi gati tani për atë kitarën që po ta mban Denisi, i cili sot mban dy kitara, edhe bëni gati sepse do të kemi një performancë nga një zë i bukur, edhe i mirë, edhe i kulluar si Ana Kodrës, por tashmë edhe me kitarën e saj, një tyshe kitarash. Kufjen pse e vap? Të dëgjoj edhe më mirë. Ana Kodra, çfarë do interpretoni për ne? Billie Eilish, I Don't Wanna Be You Anymore. Dhe do ta shoqëroj vëmë pak. Okej, në regull. Në regull, gati. Variant akustik i veçant i këngës Billie Eilish. Ti e dëgjon Billie Eilish? Po, është një nga këngëtarët e mia të preferuara, bashkë me Ariana Grande dhe shumë artistë të tjerë, por ajo, dhe më thënë, me bërte që është... Të pëlqen shumë. Po, është ka stilin e saj, nuk është aq, domethënë, nuk sforcohet kur këndon, është gjithmonë e lirë, është edhe një sinjeri, është shumë e lirë. Edhe këto teknikalitetet e tjera që i din vetëm muzikantët. Po ti për shembull, ta mbyllim kështu tani. E ke menduar që kur të rritesh akon shumë do bësh më e famshme se kush? Për shembull nga këto artistët ndërkombëtar, edhe le ta themi në program që ta kujtojmë mbas shumë vitesh kur ti të bëhesh e madhe. Tani nuk e di. Më e famshme se kush, për shkak që të kesh më shumë popularitet se ku dëgjon Christina Aguilera? Ja, se besoj. Se beson, thashë më. Shpresoj, nuk e di. Po që ta themi edhe nëse e themi këtu, le themi bëhet si një lloj auguri mirë edhe një lloj premtimi që ja bën ti vetes apo edhe unë do bëhem e famshme si Ana. Dhe më famshme si Kristina, kaq. Ana, ne të duam shumë, ti e di, edhe të falenderojmë që ishe këtë mëngjes me ne. Faleminderit Ana. Që më hoqët orën e parë, sepse nuk duroj dot dëgjimin e biologjisë. O sa bukur. Çka ka zysha biologjisë? Pse nuk të pëlqen? Nuk duron biologjin, do të thoja. Jo, biologjin, biologjin. E kam biologjin. Sepse biologjia është e vështirë, është e vështirë, edhe nuk ishe mësuar le të themi këtë mëngjes. Ja, ja, mësën, zysha nuk i pëlqen. Zysha është pak e rept. Shë rept. Ja, kjo ishte, kjo ishte një ftesë nga Wake Up-i për zyshën që të bëhet pak më dashur. Ana, ditë të mbarë, faleminderit Denis që ishe këtë mëngjes. Faleminderit Denis, faleminderit Ana.